Atëherë, si përfundim, i vetmi çift në shtëpinë e Big Brotherit janë Jozi me Loredanën, pra kjo e ka falur, ky e ka falur. Vazhdojmë tashti, nuk arritën t'i përçanin as banorët atje brenda dhe vazhdojnë të jenë çift. Mirë, po ç'a ndodh? Ajo që ndodhi sot, takimi i Loredanës me nënën e vet dhe Jozit me vjerrën, dua t'i bëj një thirrje Jozit. Ai nuk më dëgjon, po shpresoj kur të dalë ta dëgjoj këtë që do them tani. Joz, ke punë vetëm me Loredanën, nuk ke punë me vjerrën. Dakord? Dakord, përqendrohet te Loredana. Kështu që nëse unë ju uroj jetë lumtur nëse do vazhdojnë bashk, nëse s'do vazhdojnë punën e tyre, por që me të vërtet ata treguan që janë i vetmi çift në shtëpi, bën ç'bën, u kthyen përsëri bashk, duket sikur deri diku merren vesh me njëri tjetrin dhe sikur i përshtaten njëri tjetrit. Kjo është evidente. Tani më vjen shumë keq për çiftet e tjera që s'janë akoma, as Aldo me atë gocën tjetër, si e ka, me Rizartën, Valbona me Laertin, nuk besoj, nuk kanë për qenë në herë çift. Gjesti me Eglin, jo. Kështu që këta të dy, urime.